Më 9-11 dhe 13 maj, Europa do të jetë në ethet e Eurovisionit 2017. Spektakli më i madh muzikor europian do të mbahet në kryeqendrën e Ukrainës në Kiev, ku prej disa ditësh tani më ndodhen 42 përfaqësuesit e vendeve garuese. Shqipëria garon në gjysmëfinale e parë më 9 maj e përfaqësuar nga Linda Halimi, ndërsa Maqedonia në natën e dytë më 11 maj. Gazetari ynë Avni Qahili, edhe si vjetë ndjen nga afër këtë event, ai ka zhvilluar një intervistë me Linda Halimi, e cila shpreson të prek finale. Lindita Halimi asocion me një vokal perfekt, asocion me një këngëtare të jashtëzakonshme, asocion me shumë kompeticione, asocion me Eurovision Song Contest 2017 këtu në Kiev. Linda, zemra ime dashur, fillimisht urime nga ana ime, urime nga ana e televizionit tim, ti e meritore dhe më mund të mirë që ti je këtu. Më thuaj si po kalon? Po kaloj shumë mirë, sapo erdhëm me sikopres me u taku me gjithë të sonte me kënaqësi. Eksperiencë e parë e tja kjo është, si të duket? Eksperiencë e parë në Eurosong është privilegjë madh që gjendem edhe ndodhem në mesin e artistëve kaq të talentuar edhe me si po pras që me po pjesën të amë dhe po shpresoj që nuk kam e u shkënjy si popull shqiptar. Atë që bëri Rona para disa vitesh tonë që Linda do e bëj dy herë më tepër, si thua ti? Rona është artiste e madhe, nuk më mohohet. Po shpresoj që kam e mojt atë kalibrin që është që e ka ngrit Rona tash, domethënë she put big high goal for us, që na tash do të mundu me nxjerrat, me arrit pak të sa ka arrit ajo. Të më këndosh pak refrenin e këngës stand up. Sa shumë bravo, falenderit shumë. Linda, më thuaj, pos ty, kush janë favoritët tjerë? Po kam shumë favorita, më pëlqen Suedia, më pëlqen Montenegro, Malizri, më pëlqen, oh my god, kam shumë, nuk e di. Maqedonia? Po pa tjetër, Rihanna Përqeska, she's amazing, by the way, and I'm so proud of her. I love you guys, falenderit shumë, më sarani me mjekë rrita sociale, Lindita World everywhere, Facebook, Twitter, Instagram. Gjithkund sigurisht, por edhe me datën 9, Linda do të prezantoj Shqipërinë, besoj se do të kalojmë gjysmën finale dhe ta votojmë në finale si çdo herë ne që kemi votuar Shqipërinë. Linda, numri? Numri 4, semifinalja e parë, jemi të 4 ditë me radhë, kështu që numri 4 mos harroni me votën. Albania. Suksese zemra. Faleminderit.